Artist dhe muzikant nga shumë vende të botës kanë mbajtur një koncert me muzikë rock në qendër të qytetit Elbasanit. Ky koncert u organizua nga Fondacioni New Life Churches Albania, me mbështetjen e Bashkisë Elbasan. Në skem performoi grupi muzikor No Longer Music, solisti i grupit me stilin e tij të veçantë, të performuarit elektrizoi skenën, por edhe publikun që ndiqte interpretimin e tij. Drejtuesi i koncertit tha se qëllimi i këtij organizimi ishte argëtimi i qytetarëve Elbasanas, veçanërisht i të rinjve. Në të njëjtën linjë me të ishte dhe këngëtari David Purse. Është një show muzik rock, lojra me zjarrin, efekte me dritat. Dhe në fund do kemi një dram të një tregon dashurinë ndërmjet babait edhe një vajze. Kisha jeta e re bashkë me grupin No Longer Music. We have fire and it's a story about a father's love for his daughter at the end. Do kemi zjarr dhe historia e babait me vajzë. A edhe tregon se sa shumë Zoti na donë. We also have a dinosaur in our show. Kështu që do kemi edhe një dinosaur në show-un ton. Nëse ju do ta shikoni show-un ton, do të kërkoni më shumë për No Longer Music në Facebook. Artistët performuan jo vetëm në zhanerin e muzikës, por gjithashtu interpretuan pjesë drame të ndryshme dhe kërcime. Një trup cirku tërhoqi vëmendjen e qytetarëve në lojrat me zjarr. Performancat u shoqëruan nga efekte speciale të dritave që i bën edhe më emocionuese ato. Në fund, artistët nga Mbarbota dhanë dhe një mesazh për të rinjt Elbasanas, që të mos bien pre e veseve negative, por t'i dedikojnë besimin dhe veprave pozitive.